është mbajtur sot mini maratona vrapoj me policinë e Kosovës, e cila organizohet tash 7 vite e që ka për qëllim humanizmin, ku përmes blerjes së bluzave në shumë prej 5 euro, grumbullimi të hollave do t'i dhurohet familjeve në nevojë. Pavarësisht motit të nxehtë, sportistët nuk e patën të vështirë vrapimin, madje disa prej tyre dulën edhe të parët në garë. U shprehën të lumtur që janë bërë pjesë e kësaj mini maratone. Ndjenja veçantë, pasi që është si dote veçantë, për 25 vjetë jemi bo shtetë, diçka e mirë, me vrapu për qytetin tonë, për policinë tonë, për shtetin, është diçka shumë e mirë. Nuk e kam vështirë, së është shumë e shkurtë, unë vrapoj gara 21 km, i kanë kry për mi 15 maratone, edhe kështu s'është problem, kjo vështë deshta ministralizim e vëmë me qytetin me policinë tonë të Kosovës. Kjo mini maraton organizua prej policisë së Ferizajt në bashkëpunim me kuvendin e të rinjve e me të rinjët nga Flutra Akademi. Djar Kamberi u shprej lumtur që ndonë si i ri në mosh u bë pjesë e kësaj mini maratone. Jam shumë i lumtur që ku marr pjesë në këtë mini maraton, është heva po besoj që do të vazhdoj me hevave tjera. Kanun Veseli, zëdhënës i policisë, ka treguar se pjesëmarrës të kësaj mini maratone ishin mbi 200 qytetarë. Kjo garë tashmë është bërë tradicionale, është edicioni i 7 që përmbot, për ndërë të ditës së qlirimit të Ferizajt, ndërka që përveç se është rekreativ e sportiv, është edhe human, mjetët e grumbulluara nga kjo mini maraton do të shpërndohen familjeve në nevojë që do të përzgjidhen nga qendra për punë sociale. Numri i pjesëmarrësve afërsisht është mbi 250 pjesëmarrës, ndërsa të gjitha bluzet sipas organizatorëve atje kuvendi i të rinjve janë shitur. Se edhe personat me nevoja të veçanta mund të ja dalin e dëshmoi Afërdita Haxholli, e cila sot u bë pjesë e kësaj mini maratone. Gjithmonë kam dëshirë me marr pjesë në çdo garë se ja dalim edhe na. Kështë vitat janë ndryshme, po na ja dolem që shqe maftit ku vizume, me pëngesa në zhvillem. Edhe pse jam pa dur, po i bëj krejt me kom, kam hi në argumente, kam hi në librin e genisit që tashti, edhe jam shumë e lumtur edhe shumë. Veç, një do të japëm një mesaj, persona me pëngesa në zhvillem, që vetëm të vazhdojnë, se edhe na kena të drejtë, edhe na kena gjithë shka të hecën për para, se jena gjithë jena të barabartë edhe na me kësita tjere. Në fundu ndanë kupat e mirënjohjet për fituesit e kësaj mini maratone.